Librat shkollorë kanë mbërritur të gjithë, ndërsa sipas distributorëve të librave në Shkodër, tekstet mësimore të cilat mungojnë ka ardhur si shkak i porosive, por edhe futjes së subvencionimit të klasave të 6-ta dhe 7-ta nga ana e qeverisë, që dhe nxënësit përfitojnë libra falas. Jeni të furnizuar mjaftueshëm me libra? Po, furnizimi është bazuar sipas porosive që kanë bërë shkollat, por tash më që shkollat kanë bërë porositë reduktuar në momentin e parë, tash kanë filluar të kryejnë mungesa, por shpejt do të plotësohen. Pra, kanë filluar që të ndjehen ato mungesa, dhe a kanë nxjerrë, themi kështu, anomali shtimi deri në klasë 6? Minimale, do me thënë, mungesa e teksteve, në kohë që po mungojnë me plotësu sa më shpejt. Komplet titujt janë, do me thënë, por mësisht të shi që i kanë filluar mungesat të mas shpërndamjes, do me thënë, një pjesë të ty në mungojnë, po shumë shpejt do plotësohen, në më besoj nga kësa javë të jetë komplet kontingjenti. Kjo është mungesa e koordinimit me porositë. Sepse libra ka, por porosia ka kanë aq e caktuar, domethënë edhe ne nuk kemë marrë më shumë se porosia. Porosia vjen nga shkolla. Po. Nga ana tjetër, Dipaxhia shprehet se gjithë titujt janë, ndërsa pavarësisht mungesës ka ardhur si shkak i mungesës së porosisë nga vetë shkollat, por ato do plotësohen pasi nuk ka mungesë nga ana botuesve. Interesi është pothuajse i njëjti pak a shumë, sepse secili dhe mund pajis me libra patjetër normalisht, por ka ndikuar te pjesa e librave që shteti ka ashtu falas për klasat e 6-të dhe 7-të, dhe ata njerëz normalisht nuk vinë me tërhet libra i, po do t'i marrin në shkollë. Fillimi i vitit të ri shkollor në vendin tonë ka pasur çdo vit probleme sa i përket ndarjes së librave dhe mënyrës së përfitimit të librave falas, ndërsa këtë vit nuk vret fluks tek distributorët për marrjen e librave nga ana nxënësve dhe prindërve.